Si banor i Maliqit jam kundër, shërbimet janë më cilësore kur janë më pranë qytetarit. Besoj se do të jetë më mirë që Bashkia e Maliqit të vazhdojë të qëndrojë. Atë që duan qytetarët, atë qëndrim do të kem dhe unë, qoftë edhe në mbledhjen e Këshillit apo edhe në të gjitha takimet e tjera. Kushdo qoftë majta sa vetëdijës, ju intereson që edhe të shkrinë e të përzën njerëzit. Kurse ne do ta vuaj. Nuk është dëgjes për mua sepse ka mungesë të këshilltarëve, ka mungesë të kryepleqëve, ka mungesë të njerëzve shumë. Do thotë njëri që nuk i detyrojnë dot. Rrin për lokalet. Po të ishte një mbledhje partie, shtroj pyetjen. Të vinte dikush, të vinte Edi Rama. Do ishte bërë këtu nami. Pse të mos bëjnë për hallin e tyre? Kjo më shqetëson mua. Pa ai që do vinë nga Dushari, pa ai do vinë nga Zereci, do vetë flejnë hotel për një lej, për një diçka. Kjo dëgjes publike ka fuqi ta ndryshojë atë projekt drafti që ka vajtur në parlament. Se duket si rënd, se duket si për së mbrapti puna kështu. Duhet bërë kjo, ta vinte drafti. Tash që ka vajtur drafti, na pyesin ne për formalisht. Nuk dua që bashkia të prishë. Sepse nuk kemi mundësi neve i kemi këtu, edhe nuk na realizohen ato që kërkojmë. Jo të shkrihet që neve nuk do kemi asnjë rrugëzgjidhje dhe jam e para që dal edhe në protestë.